Rritja ekonomike për vitin 2022 ka qenë 4.48%, kështu bëri media e Ministria e Financave dhe Ekonomisë në një konferencë për mediat. Në vend të parë, për rritjen ishte sektori I ndërtimit me 10%, ndërsa shërbimet dhe bujqësia më pas. Sipas ministres, rritja ka qenë një tejkalim I prishmërisë. Për vitin 2022 rezultoi në nivelin 4.84%. Në fakt, rritja ka qenë e shpërndar në gjithë sektorët kryesorë të ekonomisë, pra me rritje për vitin 2022 është shfaqur sektori ndërtimit me 10.7%, sektori tregtis me 9.9%, sektori bujqësis me 0.06% dhe industria me 5.25%. Kjo rritje, pra prej 4.84%, ka qenë një rritje e cila ka tejkaluar parashikimet që Ministria e Financave dhe Ekonomisë, por dhe institucionet ndërkombëtare që merren me parashikime, kishin parashikuar jo vetëm në fillim të vitit, por edhe gjatë vitit 2022. Duke u ndalur tek inflacioni, Ibrahim ajo shpreh se në vitin 2022 ishte 6.7%, shifër kjo më e ulët në rajon dhe në BE. Në fakt, inflacioni mesatar për vitin 2022 ka qenë 6.7%. Pra nëse do të krahasojmë rritjen e të ardhurave me 14.2% dhe inflacionin me 6.7%, kuptohet qartë që kjo rritje e të ardhurave nga TVSH-ja nuk vjen vetëm nga rritja e çmimeve, por vjen gjithashtu dhe nga rritja e aktivitetit ekonomik të përgjithshëm, të ndërmarrjeve private në sektorë të ndryshëm dhe shifrat e GDP-s na tregojnë se kjo shpërndarje është në të gjithë sektorët. Gjithashtu vjen dhe nga mirë administrimi I lidhur ngushtësisht me reformën madhore të fiskalizimit, e cila gjatë vitit 2022 u konkludua në 100%. Borxhi publik në fund të vitit 2021 ishte 74%, ka thënë ministria, ndërsa në vitin 2022 ulja e borxhit ishte me 10%, me 64.6%. Ndërkohë, duke filluar nga java e ardhshme, do të hidhet edhe në konsultim publik ligji për hapjen e basteve online. Ligji parashikon ri hapjen e basteve online sportive dhe jo të gjitha basteve si që kanë qënë më parë të hapura në përpika fizike. Ligji do të hidhet për konsultim publik në fillim të javës ardhshme dhe do të kaloj fazat e konsultimit publik dhe më pas do të shkojnë në qeveri dhe do të ndjeki fazat e miratimit në parlament. Pra, do të ketë tryeza konsultimi, përveç se do të hidhet në portalin e konsultimit online, do të ketë tryeza konsultimi me të gjithë grupet e interesit, me qëllim që të arrim në një draft ligjor sa më të konsoliduar dhe mbi të gjitha të kujdesemi që drafti ligjor që të parashikoj mbrojtjen sociale. Përsa I takon planit për rritjen e pagave, ministra u shpreh se do të jetë një reformë madhore e shpërndarë përgjatë 2 viteve.